Bush Pepa, falemderit, jemi këtyre në pjesën e fundit të emisionit duke folur për fotografin. There's something wrong with this picture, ishte kënga që dëgjuam nga Bush Pepa dhe në fakt ke parë shumë foto që ke thonë, ore, ka diçka që nuk shkon këtu. Shumë foto kam parë dhe mendoj që momenti më i erët i fotografisë është vitet 50, kur u kolektivizuan mjetet e punës, u kolektivizuan edhe zanatçinë. Si që nga këpucari deri tek fotografi. Kjo ishte goditja fatale për këtë art. Dhe prandaj sot ne kemi fotografi uniform. Uniformiteti është edhe në albumin personal, edhe në foton e botuar. Kemi shqiptar të buzëqeshur, edhe kur ata ngrenë një ark me patate, ose punojnë në hekurudh. Të gjithë personazhet që ka fotografuar Landi te revista Ylli janë të qeshur, sepse ndryshe ata nuk do ta kalonin censurën për kopertinë. Mirë po ç'ndodhi? Në vitet 90, ne të gjithë u çuditëm me shqiptarët që pam në anije. Na u duke shumë të shëmtuar. Në fakt, ata ishim ne. Fotografia, më vjen shumë keq, por kishte fshehur shqiptarin e vërtet. Kishte fshehur shqiptarët e vërtet se çfarë ishin. Po. Dhe vitet 80 pastaj, janë pika e dytë e cila është pika e errët në fotografi, sepse e ul artin e fotografisë nuk ka më ndonjë gjë, njerëzit janë dhe më të varfër dhe vetë ata komunikojnë shumë keq me aparatin. Janë aparati
ishte syri i pushtetit. Ka një gjë që e kanë ndjek me shumë vëmendje ciklin e dokumentarëve të Matildes për fotografin, dhe është një gjë shumë e arrirë, edhe më ka bërë përshtypjen ndoshta vetëm thjesht për ta kujtuar, ndikimi i ideologjisë në art, dhe sidomos në fotografi. Ti shikoje foto që nuk e dallohet dot, ishin foto të bëra në Bullgari, historia e patateve duke buzëqeshur, apo foto të bëra në Shqipëri. Dhe është dokumentar mjaft i mirë për të parë domosdoshmë deri ku shkonte uniformiteti dhe humbja e jetës. Nuk kishte jetë fare dhe nuk e dallohej dot. Fotografia ishte bërë plakateske, ishte bërë propagandistike, s'kishte më asgjë. Në fakt, mbrapa kemi një foto që është po të shikojmë, është foto e Enver Hoxhës. Kjo është një foto e vitit ku ka vajtur për të marrë eshtrat e Çerçisë Topullit në Shkodër. Po, ke shumë të drejtë. Është një foto e vitit 1930, është zbuluar nga Geg Marubi në vitin 1970, është sjellë në zyrat e revistës Ylli dhe Petrit Kumi, i cili merri me retushimin atë kohë, ka hequr personazhet me urdhër të drejtorit të revistës. Më pas, kanë hequr të gjithë personazhet që kanë pasur në balkon me Enver Hoxhën, dhe është kjo foto që ne në fakt e kemi një orë. Kjo është shitur. Enver Hoxha del si vetë mbi përfaqësuesi i Gjirokastrës, që vetë marri eshtrat e Çerçisit. Foton bashkë me Stalinin, që s'kan qenë kurrë afër njëri tjetrin, dhe është montazh. Dhe është foto e kopertinës librit me Stalinin që ka Enver Hoxha. Montazh. Dhe kjo foto u botua edhe në Itali me diçiturën që Enver Hoxha ka qenë aktivist i shquar që prej rinisë së tij në vitin 30. Në fakt ai aty ishte përfaqësuesi i rinisë Gjirokastrës, meqense kishte një lidhje të largët me fisin e Çerçisit. Jo. Por i fjalën edhe. Don që këtu ne mund shikojmë ajo që u tha pak më parë, se si dhe këtu mund ta shikojmë pastaj edhe ku di un, po të shikojmë 28 nëntorin e 44-s, kur qeveria hyri në Tiranë dhe marshimi i famshëm, fotot asaj kohe, se si zhdukeshin ata personazhe që me kalimin e viteve dolën në armiq. Gjëja e parë që u bë pas vetvrasjes së Mehmet Shehut në shkolla, unë kam qenë 8-vjeçare në atë kohë, ishte heqja e të gjithë fotografive. Heqja e fotografive me Mehmetit, por e fotografit që ishin Mehmetit dhe Enverit të dy bashkë. Po, ato ishin se vetë në shishën, ishin të dy bashkë. Retushimi i Mehmetit nga të gjitha, zhdukja nga historia, zhdukja nga fotografia. Po, kjo ka ndodhur dhe në albumin personal. Gilles de Rapper është një studios i cili i bënde shumë për shtypje se si në një album shtëpije njerëzit kishin shgaravitur portretin e kushëririt të vetë që ishte në burg. Ose e kishin prerë me gërshërë. Kjo ishte retushivi asaj kohë. Thoshte, si ka mundësi, si mund të ndodhe kjo në një fotografi e të shponin me gozhda, të që mos të duke, po ja që egziston. Egzistonin e këto histori. Po, ajo që më bëri përshtypje është pikërisht kjo shkolla plakateske, ta quajmë, e viteve të komunizmit, propagandistikja e viteve të komunizmit. Ishte një kanalizim i pa evitushëm i viktimizimit të sistemit. Pra, në këtë rast, Photoshop ishte sistemi. Ska rëndësi se si hiqej. Ka rëndësi produkti final. Pra, pa arritja e njeriu të Zot në atë foto në aty. Heqja e gjithë gjysëm përëndive tjera. Qëllimi ka rëndësi. Në qovë se ne kërkojmë një shëmbull barbar të përdorjes e Photoshopit, ja ku e kemi. Epokat diktaturale, por nuk do të thotë vetëm se në epokat e, për shumë dhe në Rusi, është heqja në që njerëzit rotull Leninit. Kemi dhe shëmbullin dhe në 1917 kemi Abraham Lincolnin, që koka e zëvëncua me një trup më të fisëm. Pikërisht për dhënë të bust, të pjedestal, të fuqis dhe të regullësis që a i kishtë si president. Pra nuk do të thotë se cila e po ka ndërhyre dhe veta. Kjo është bërë 1917, kur nuk ishte fare Photoshop. Pra do të thotë mashtrimi, manipulimi me imazhin, në egziston që kur lindi dhe Sajesa në gjuhësi. Kjo që nga shumë bu. Roosevelti në karike. Shikoni pak, të kemi Obamën me bashkëshorten, dhe ndërko, nuk e di tani, i është vendosur dora. Është marrë nga një fotografi tjetër, dora së bashku me ta, dhe kanë vendosur. Ndërko që ata nuk kanë qenë dorë për dore. Një gabimi pa faqe. Ka pas një moment kur u tha që në çiftin Obama ka krizë në shtëpinë e bardhë. Ndoshta, është pikërisht ky moment kur u bë ky Photoshop për të treguar që kriza nuk ekziston. E shikon mand? Jo, po nuk më duket se i ka bërë Piti Souza, që është fotografi i zyrtar i shtëpisë bardhë. Nuk besoj se ka bërë ai, është një foto që mbase ka shkrepur dikush tjetër, një fotograf tjetër që ka qenë aty, dhe mund të ketë bërë diçka tillë, duket se e çuditshme ose një tabloid ose një paparac ose nuk ka rëndësi, rëndësia që
Besoj se ka bërë fotografi zyrtar, Piti Sosa që s'besoj se beson që e ka bërë ai. Ose fotografitë e tij janë shumë të vërteta, janë shumë. Jo, ai ka bërë fotografin, problemi është kush e ka bërë pastaj këtë retushim. Unë besoj që prezidenti Obama duhet kontrolluar, ajo është vërtet njëherë kjo. Se mund të jenë duhet kontrolluar. Domethënë, kush është problemi, më falni, ndërpres. Është problemi që ti do të kontrollosh vërtetësinë, a është kjo e vërtetë? Dhe ky është problemi që del sot me teknologjinë. Cila është, ato nuk janë ka përdorur apo që janë ka përdorur? Pse thot me siguri zotëria, thot që nuk është aty, thot sepse ka besim që ai është profesionist dhe nuk mund ta bëjë ai këtë gjë. Edhe duhet parë, kjo foto është vërtet e vërtetë apo është nga fotot manipuluara nga krejt panjoni internet që dalin në përfaqje ndryshme. Kjo është detyra, kjo. Detyra është krep e pica. Se ka shumë e vërtet kjo, do të thotë nuk janë pak të dilemat. Ka një staf të konsiderueshëm fotografësh që janë jashtëzakonisht profesionistë, nuk mund të tolerojnë gabime të tilla. Këto janë pasojat e një shtypi, sepse Amerika ka botime pa numër. Qartë, po në gjithë këtë rast ne jemi me mendje, ne nuk e dimë se cila është e vërteta dhe unë dyshoj që kjo është e vërtetë. Pikërisht për shkak të teknikës, ne tani nuk dimë si ka qenë fotoja reale. Ka qenë ajo e kapur për dorë dhe pastaj për qëfyr kanë bërë këtë histori, apo ka qenë që nuk janë ka për dorë dhe janë ka dhe këta i kanë bërë që të kapen për dorë nëpërmjet. Presidentit Bush që po shikonte një teatr luftimesh me dylbit që kishin kapakun dhe ishin të mbyllur, ha? Do të thënë ajo të paktën u provoi që ishte vërtet sepse të paktën ishte verifikuar nga disa burime. Edhe në këtë rast detyra është për ta parë, unë dyshoj shumë që kjo është e vërtetë. Do sepse i besoj edhe fjalës që tha këtë nuk mund ta ketë bërë Filani. Nuk ka mundësi të ndodhi një foto e tillë. Mund të kalojmë pak tek vetëm në një rast shpejtësie, në një rast urgjence, mundet të ketë shpëtuar, por zakonisht. Jo, jo, si që ti ke shpëtuar, jo, këtu kemi të mbi. Ja, pra, e shikoj që nuk është fotot. Mund të mos jetë par, mund të mos jetë par me aq. Ore, mund të më fal, mund të ka kapur dorën punë madhe, se nuk është shenja ajo, domethënë. Dora ti me jo, jo, ti ke një manipulim. Kjo nuk është shkarje nga domon që ka harruar i dhe ka lënë dorën tjetër. Po këtu janë mbivendosur dy fotot, domethënë për të treguar që do ishte përjashtuar nga puna, po të kishte ndodhur një. Absolutisht. Megjithatë, të kthehemi pak tek albumi. Është, nëse mund ma japësh, dhe ndërkohë ne do t'i kemi fotot edhe nga mbrapa. Një karrige për shkrimtarët dhe këtu kemi një antologji, çfarë ta quajmë, një panteon të shkrimtarëve të shqiptarë. Fillon me Ismail Kadaren, për të vazhduar pastaj me Dritroa Gollin. Këto janë fotot shkrepura ndër vite. Po, dhe nuk ka Photoshop, po sepse me që nuk janë dhe po shikoj që janë bardhëzi apo jo. Po jo, janë të gjitha bardhëzi, është punuar për këtë libër. Libri është i filluar në 98-ën, kështu si histori, një pjesë e tyre nuk jetojnë më dhe me veçanta është marrë një karrige e cila të gjithë shkrimtarët e përkthyesit tan kanë firmosur dhe karriga dhe ka marrë një vlerë historike. Si më thonë, dhe është një projekt që më zgjatë rreth një 2 vjetë, por që... Po, por ishte ideja për ta bërë në këtë formë, në formën e libër. Po, ideja për ta bërë me fjallë, por tretet e shkrimtarëve tanë, të cilëm, në bas 30 vjetës arrita dhe botova, sepse duan të financimet e veta këto lloj librash, këto lloj librash. Kam idenë që shkrimtarët përgjithsi kanë një raport jo të mirë me kamerën dhe me fotografinë. E kam fuqin të fjala dhe... E ka fuqin të këfjala dhe... E ka fuqin të këfjala. Vështë të pozojnë shkrimtarët, duhet jetë një qameti madhë. Mund dhe tjetë, por... Nuk besë se ka lidhe fare. Si? Nuk besë se ka lidhe që profesioni, kush jetë, që farë për bënë. Okej, është dhe individuale, por në qëfë se fotografi të bënë të ndihesh mirë, se normalisht nuk është se nxjerr na ripozota ani dhe krijo e foton. Qëse është një fotograf i cili merret me ty, që ti a nuk ka kapja të shkrepen e mirë, pavarësisht kushdo që je. Kështu nuk ka lidhje çfarë profesioni ke, duhet jetë fotograf i mirë. Holandi është nisur me qëllimin për ti fiksuar. Po, jo, ky është bërë, shiko, është bërë me një karrige, është bërë projekt. Nuk është se unë shkova, është bërë një projekt, do të me emrat e mbi emrat, kisha edhe një mbështetës nga mbrapa, ishte shkrimtarja Mira Meksi, të cilën më ndihmoi me studiot, me filmat, me shumë gjërat, edhe unë doj që kjo linja për rreth 2 vjetë e gjysëm, në, unë për tretet e tyre, dhe një kosisht... Cili ishte më i vështiri nga këta? Shiko, gjithë puna në fotografi nuk është momenti fotografimit. Kadarja, ishte i vështiri për shumë? Nuk është momenti fotografimit, është para përgatitja. Fotografia është aqë që gjërë dhe aqë për të folur sa ka procesin e vetë. Ka para fotografisë, është shumë interesanta dhe mbas fotografisë. Nuk është momenti që zgjatë 1/100 e sekondës edhe. Gjithë puna është para përgatitja.
si puna vitit 3 për shumë, më e bukur është para festës se sa nata e vitit 3. Çfarë duhet bëje, duhet rrihet, bëje muhabet me ata? Patjetër, patjetër, s'mund të rrihet për shumë, Zhvarci për shumë, Bel Zhvarci ishte personazh që nuk donte të tilla dhe nuk mundeshe të, ai fliste her pas here, nuk e vendosi dhe aparatin kështu për ta shkrepur, e mbaje poshtë shkrepjes sepse i ndërprisje bisedën, por duke ja paraqitur si projekt, duke hyrë dhe në një marrëdhënie çik më miqësore me Secilin, dhe kështu krijohet. Shuderiqi duket që ka supozuar. Shuderiqi ishte një nga personazhet, një babaxhan, unë nuk e di, ishte një erudit, ishte një... Duket që është bindur, okej. Jo, absolutisht, ishte dhe një njohës shumë i mirë i fotografisë, ishte një dëshamirës, edhe një muhabeci, nuk e di, ishte... Vetëm se lullën vazhdon e mbandi një kohës të gojë, si shtot Kadareja që thot që dyshonin që aji ishte francez se mbandi kasketën edhe lullën gjithmonë në gojë edhe prandaja, aji dyshonin që ishte me frymëzim francez, në shkrimtar francez, kur flet e libri vetë për Shuderiqin. Po, Bardezia, ku di unë, të qonë tek e vjetra, të qonë tek... Shiko, se flitet shumë Bardezia në gjyre, gjithmonë Bardezia ka atë është më shprese, është më ndjeshme, është më... Në gjyre është gjithmonë më direkte dhe më... Nuk të ngacmonë me fjallë, është... Bardezia ka ekspresivitetin, ka dritien, ka... Mua, po pas foto Bardezia më kujtohet në fakt ajo që folën fillim, ajo të qështja e artizanatit, e dhomës erët. Dhoma erët... Asaj govatës... që me solucionin që nuk e di dherin momentin që fillojnë dhe shfaqen ato konturët aty që nuk e di se si ka dalë. Thuhet që ka magji fotografia, nëse po flitet për magjin e fotografisë, është dhoma erët, është magji e fotografisë. Imaginat është i e shkrep, s'ka lidhe me këto aparatet e sot me e shkrep, e merë firmin e lanë, futësh në jërësirë të plot, aty prej se qarë do dali, dhe fillon e stampon, futësh ka jo dhoma erët me një drit paga shumë të kuqe, dhe përfundimin pastaj kur e shikon ka ajo govata që është për lanë, aty pastaj është, ajo është me gjithmonë të shmagji. Se vëqesh? Sepse, dhe atë thoja, për nuk datë me prisja sigurisht, kur thaj që Bardezia është më ekspresive, mendoj që më te për është diçka subjektive në basë fotografit, sepse ngjyrat, o janë ngjyrat më ekspresive e në mudit, e në gjëndjes e një fotografie, o nuk ka tjetër gjë. Tjetër, ajo është më personale, se si ti e shikon. Për shumë, tjetër emocion tjep, nëse bëm në ngjyrat ngrohta, tjetër bëm duket si kur foto është më lumtur, gjëse ti bëm foto më blu, tjetër gjë, dhe nëse në pasin ngjyrave. Tasho thot këtë që, duke dhe më korrigjoni se ju jeni fotograf, Tasho thot këtë që Bardezia, duke mos të ndikuar në përmjet në ngjyrave tjera që të kryojnë gjëndje, praktikisht të regon më shumë mjeshtërit ati që ka fotografuar. Jo. Jo, dhe më zëshmë është subjektive, dhe më thënë, unë për shumbull, ka që unë jam e fiksuar pikërish me koloret. Dhe fotografia ime ka bazë vetëm, dhe më thënë, unë japë atë qëfar dua për mes ngjyrave. Ndërkohë që Rolandi ka tjetër gjë, dhe më thënë, është subjektive, vajtë nga fotografi si e shikon atë gjë. Po, Edvina, bëse se Edvina është Bardezin të kolori, dhe kjo është një aftësi e saj dhe padëshime dhe talent, si është po ta përshkruaj me dy ndarje, kolori zhvesh emocionin dhe përqëndron syrin tek subjekti. Pra, në rrasë se kemi fotografin e mandit aty dhe ja undrua, ne nuk do shikonim dhe nuk shikojmë dhomën në cilën është, për cilën pak në intereson, por syri shkon tek subjekti dhe është më përshkrus, më vizatus, më direkt tek akti, tek ajo çfarë ndodhë, se sa tek vëndi. Pra, në qovë sa jo foto në kolor, mandi, si ka qenë muri aty, ka qenë blu, apo i verdh? Pra, t'i ku ke i hapur, atë që se mbajmë atë se ka i shumë njështë. Pra, kolori do zhvendos të vëmëndje në syrit nga subjekti. Nga subjekti që... Pra, ndaj, Bardezia është një truk i lasht, i këndshëm, për t'afruar më shumë interpretimin. Fëllimisht ka qenë një pamunci, Bardezia. Bardezi, ashtu dilin fotot. Fëllimi është fotografia Bardezia. Ka qenë pa mundësi kolori, do e thaj. Po, pa mundësi kolori, në këtë kuptim. Sepse shpikësi i parë, da gërë të tapi, do në stili fotografisë Bardezi, erdi evoloj me kohën dhe e til ka qenë udha, nuk mundë thua është. Kjo pa mundësi u këthyë në avantaj, sepse
do të thonë gjithë mjeshtria duhet të përqendruar në mënyrën se si ndërtoje. Ndoj se është me gjendja dhe po ti pyetesh dhe fotografët në studio, është si një ditë hash një moll, një ditë një portokall, ndonjë ditë ha edhe mandarinë. Kështu që tonaliteti dhe tinti. Ose dikush thotë që ne ndërrojmë bardhëzi dhe realiteti është me ngjyra. Mund të jetë dhe kjo. Po ajo dhoma e errët e keni provuar ju? Jo, dhoma erët është relike tashmë, e dim në teori, po ne jemi dhe një brez që s'kemi pasur luksin të... Ja, bevisi do t'a këtë provuar, sepse e ka pasur prindrit. Unë jam rritur në dhoma erët. A jë rritur? Ka pasur prindrit. S'ka qenë dha që erët sa përshkruhet, sepse gjithmonë ka pasur atë dritën dhe drita simbolizonte misterin asaj që do dilte në letrën e printuar. E kuqe shumë erët, shumë erët. Po, ka qenë, mas e dhoma erët, arritit më bëjë dhe fotograf, sepse dëshira, kërshëria për qëfar kamët e, është ajo që stimulon një autor sot, ha? Pikërisht. Pra kontakti direkt që ke ti sot me digitalin, në njërë edhe është keq funksional, sepse të bënd ti të marrësh vendimet shpejta, ndërsa me dhoma erët ti ke një loj vuajtje, ti pretë që të vi në formën e saj më të plot, ose ti përafrohet interpretimit tënë që kishe kur e ke fotografuar. Është më e bukur ajo. Unë do zgjidhja të dytën, unë jam njëri që i përcjell gjërat shpejt. Dhe nuk rrit... Më intereson shumë... Nuk të intereson kjo vuajtja sa ta shikosh se qërë do dali. Boll kam vuajtur, do nuk. Boll kam vuajtur. Okej, mirë, ishim në këtë bisedë për fotografin duke u nisur nga 25 vjet Photoshopi. Unë ju falenderoj të gjithve që ju kisha në këtë bisedë, juve që në ndoqëm. Miru papshim, Kamela Islamaj e mbi më brëmjen për në sonde. What's wrong? Bring you down.
don't you